Gëzo çdo ditë, kudo ku je. Me çdo blerje nga skema e shpërblimit e Tirana Bank, gëzo kudo. Ulje unike të çmimeve në të gjithë Shqipërinë, në një rrjet të gjerë tregtarësh, me Visa Electron, Visa Classic dhe Visa Gold. Informohu çdo ditë për ofertat në gëzokudo.al. Gëzo kudo, me çdo blerje. Tirana Bank, tani mundesh. Gjithashtu me shërbimin Bli për gjithë kartat e kreditit të Tirana Bank, blini çdo gjë që dëshironi dhe paguani me këste fikse mujore shumë të favorshme.